Kristaj, çfarë u shtyu që të vendosit të flamur gjigant sot në qendër të qytetit? Ky flamur është hapur në 30 qytetet e Shqipërisë, në Dardanin, në Ilirid, në Malëzi. Ne si shoqata atletare sot në ditën e dy kombëtarëve që luajnë sot për botëror, luajnë dy zemra për një komb. Dhe kjo është e gjithë motiva që ne po e kemi zbukuruar Fierin dhe kemi bërë kaq bukur që në këto orë të para që ne presim sot një rezultat nga djemtë tanë Dardan dhe nga djemtë tanë që janë në Poloni me rezultat pozitiv që t'i shikojmë një herë në botëror. Dhe ne si shoqata atletare ne i ndjekim në çdo lojë që luajnë në të gjithë stadiumet. Ky flamur e shapë edhe në stadium, po mundësia sot nuk ishte për t'i në Poloni, ne zbukurojmë qytetin tonë të Fierit dhe ky shesh këtu do mbushet në orët e mbrëmjes plot me të gjithë fierakët. A është kjo një thirrje për më shumë mbështetje ndaj kombëtares tonë? Thirrja është një gjë më e bukur, sa bukur do ishin që shqiptarët nga Nishi deri në Prevez, siç janë sot në ditën e ndeshjeve të dyja kombëtareve, shqiptarët duhet të jenë bashkë, një komb, një flamur. Do fitojmë apo jo? Do fitojmë se s'bën, se do vetë Zoti. Faleminderit dhe juve.